Dhe autobuse cilët po vinin nga Italia drejt Shqipërisë janë përsjellë me eskort policore nga hyrja në Maltezi deri në kufirin me Shqipërinë, aku janë marrë ndorzim nga shteti shqiptar. Drejtori i kufirit të migracionit në Shkodër Krenar Muxha u shpreh se këta shtetas do të vetë karantinohen ndërsa në të kundërt do të gjobiten. Për Italinë, Pala Malazeze ka vendosur dhe shtetasit kinez, shtetasit italian, shtetasit e Koresë Jugut, shtetasit spanjol dhe shtetasit kinez nuk do të lejojnë për të kaluar në teritorin e Malit të Zi. Njoftojmë të gjithë qytetarët që lëvizin, kryesisht ata që vinë me mjete transportit masiv, që të vetë karantinohen, pra të qëndrojnë në shtëpit e tyre për afatin që Ministria e Shëndetësisë tashmë e ka bërë me dije dhe e dinë që të gjithë. Do thoni ju, në qofë se këta qytetarë nuk vetë karantinohen dhe dalin, konstatohen nga shërbimet e policisë, në bashkëpunim po prapë me shërbimet e shëndetësisë, ne do vendosim gjobë. Ndërsa dhe autobuset që vinë nga Lombardia në drejtim të Shqipërisë pas hyrjes në vendin tonë kanë kryer një ndalesë në hyrjet e Shkodrës në afërsitë e Bergjisenit. Nuk dihet se cili ka qenë qëllimi i kësaj ndalese, apo nëse këtë ndalesa janë në vëzhgim, pasi për dalim nga vendi fqin, ku nuk janë lejuar të dalin as jashtë autobusit, as shoferët dhe as pasagerët.